Rreth 60 artizan nga 20 qytete të vendit janë bërë bashkë në edicionin e 5 të panelit kombëtar të artizanatit në Gjirokastër këtë fundjavë. Një mozaik i larmishëm punësh të realizuara me dorë në skalitje guri, drugvendje, tekstil tradicional, tezgja apo kulinari karakteristike shpalosin vlerat e kulturës sonë popullore. Është disa herë që marr pjesë në panajrin të Gjirokastrës dhe pjesëmarrja duket goxha ngrohtë dhe e bukur. Ne merrem një rritje në mbashtimin e krimit të mollafshit. Pjesëmarrës në Kultar 2024 ishin edhe mjeshtra artizan që transmetojnë në breza vlerat e traditës dhe trashëgimisë kulturore. Artistë profesionin tim është mësuese, por nuk e mban traditën e familjes që nga gjyshe së gjyshja ime, por sa shuhet për traditat e punimit të dorës, të artit të dorës. Panajri kombëtar i artizanatit tërhoqi edhe vëmendjen e turistëve, të cilët nuk largohen pa marrë me vete një kujtim nga Shqipëria. Tërheqi vëmendjen e gjithë turistëve nga punimi i dorës, janë punime shumë të bukura. Jemi shumë të kënaqur që dhe turistët i kanë shijuar shumë. Përgjatë verës në Gjirokastër po zhvillohen aktivitete të shumta kulturore në shërbim të zhvillimit të turizmit.